përshëndetje mes, dhe ndjek së të kanale të kuzhina djali. Ile me mu domin si zdo herë dhe sa dhe me fregatit për fëmit e juvë një loj tosti. Vedi sa po në dëgjona. Këtu kam pak e zvaj, është shumë tosti thjesht. Kena me fregatit në me shumë pak produkte. Se pori këtu kam vojen edhe ndonjë pak të zjore. Edhe gjysë qepe. E fërgoj. Edhe në pak e skrep. Të mpaktës për arsye që ta zbusim. Ta shhedhem mishin. E fërgoj. Bashkë me qepët. Edhe një lukë të vogël liber apo spec i kuq, pakës liber të zi, edhe i përgojnë. Tash, tu kam një toster, edhe të cilit këna mja hidhë mishin, komplet. Edhe tash i hidhim djathin kështu siper. Është një tost që bëhet shumë i sheshëm, keni me pa dhe vetë. Mundeni me lonë të butë, unë kam e bo pakës të fort, ju mundeni me lonë të butë, ju të regoj si me lonë. Kështu. Edhe lem që të shkrihet pak, për arsye që të ngjisim bukën tani. Këtu kam bukën. Ja. Edhe tash, ne e hedhim kësi lloji. Edhe e lëmë cilloj të sterin për një 5 minuta që të na forcohet dhe të kapet mishi poshtë. Tash ne ja shpo shifet e rotullum edhe e marrim e mbyllim edhe e pastrojmë pakës mishin që na ka tepru. Edhe hedhin kështu, edhe mbyllin prapë. Tash si për e lymë e buterë. Kështu. Edhe që tash, e kemi bo këmë do këtë mirë. Diçka kemi bo. Ja. Është shumë, shumë krepsi. Shpo të ndëgjohet. Ja. Na po vazhdojmë edhe po e prejmë. Akshtu. Sa jera mirë për jenë se menzës po presë me hongër.
Edhe ja. Ky ishte një tost me mish të grirë, si që po shifet, ja. Shumë i thjesht. Unë e kom lanë shumë atë fort, ju mundën e mos me i hedhë gjallë psi për heqë, edhe mu, bëhet ma i butë. Kjo ishte një recitë e imja, një drejka, po me ta quajmë ashtu, të shpejt, të thjesht. Falënderit shumë që më ndiqni. Mos harroni bëni subscribe Kuzhina Djalit. Deri në recetën e radhës, miru ta kofshim.